Dhe tenxheret e Greqisë nuk është se janë tenxhere pa presion. Nuk e kam kapur absolutisht asnjë lloj ngjashmërie me këtë lemeri këtu që edhe tokën e lëviz korrupsioni. Ndërkohë që në atë aks po bëhet një nga veprat më të mëdha të infrastrukturës, e cila do të jetë një tjetër krenari e kësaj qeverie. Ju kujtohet rrëshqitja e rrugës Korçë-Ersekë. Brenda afatit u mor, u riparua totalisht me fondet e sipërmarrësit. Rruga sot është e shqiptarëve. Ndodhi diçka që nuk duhet ndodhte, por këto nuk janë gjëra që nuk ndodhin askund dhe ndodhin vetëm këtu. Ndryshimi i vetëm është që në Portugali, në Suedi, në Itali, në Greqi janë çështje gjeologjike. Këtu jo. Këtu janë çështje të korrupsionit. Dhe më e bukura në këtë mjerim lavazhesh mediatike të trurit është se të gjithë ata që janë kundër nesh i besojnë një për një të gjitha këto fjalë. E besojnë që një ministre lan makinën me 10.000 euro një dorë, se mbasi i hidhet shkumë, i hidhet dhe qumësht dallandysheje. Dhe dallandyshet vriten me pushkë nga ministri tjetër, që me puplat e tyre shet jastëk. E besojnë që dikush tjetër ka 300 shtëpi, dikush tjetër ka 2 anije, dikush tjetër ka... Dhe prandaj dhe vetë zorraxhinjtë e lavazheve, ata të parave të zezë, që i marrin në dorë pas debateve antikorrupsion, nga që kanë shplar kaq gjatë edhe trutë e tyre duke e përsëritur këtë refren, dhe i besojnë kaq verbërisht ekzistencës së pushtetit absolut të korrupsionit në Shqipëri, budallepsen, e keni parë si budallepsen fare kur bëhet numërimi i kutive të votimit? Se rrinë atje dhe presin që më në fund të dalë fitoria mbi narkoregjimin dhe ju del prap po i njëjti, Noc Rroku. Mirë po e vërteta është se kjo zhurmë e pambarimtë është e dëmshme për shoqërinë. Kjo është e vërteta. Dhe për vetë Shqipërinë padyshim. Shikojeni Malin e Zi. Është bashkë me ne në krye të rreshtit për të hyrë më në fund në Bashkimin Evropian. Ka të njëjtat probleme si ne, pak a shumë. Po keni parë ju ndonjë bombë artizanale që nga Podgorica të shkojë të shpërthejë nëpër faqet e gazetave të botës? Asnjëherë. Jo se atje nuk ka opozitë, as se atje nuk ka opozita arsye për të qenë e palumtur. Po se atje One and Only është një hotel i jashtëzakonshëm me 5 yje, ku turistë nga gjithë bota me të ardhurat larta kontribuojnë në të ardhurat e shtetit malazes. Kurse këtu One and Only është një plak i marrë me 5 dërrasa mangut, që tërheq zvarr pas vetes 500 vet me krejt dyshemen për tokë, që kontribuojnë me pasion për të cënuar me çdo kusht imazhin e Shqipërisë, duke shpërndar fotografi. Dhe One and Only në solla këtu jo se mu përshtat me dellin tim satirik, po sepse eksaktësisht CEO-ja i One and Only dhe eksaktësisht. Pas publikimit të këtyre fotografive në një valë të shkuar të protestave, më ka marrë në telefon. Ça po ndodh atje? Sepse jemi, ishim dhe jemi në diskutime me ta për ta sjellë në Shqipëri One and Only. Dhe është një detaj se si afektohet Shqipëria nga një barbari e tillë. Tani, natyrisht që unë nuk do t'i shmangem sot këtu temës që lidhet dhe me Belinda Ballukun, por nuk do të merrem me procesin që ka nisur në parlament, sepse normalisht do pres edhe raportin e Këshillit të Mandateve, përpara se të them dhe unë fjalën time në mënyrë shteruese për temën e imunitetit. Por, dua të ndaj me ju këtu diçka që e kam thënë edhe pa praninë e publikut përmes mediave. Belinda Balluku mua më ka dorëzuar dorëheqjen 3 herë. Qysh në mbrëmjen e ditës kur ju ngrit akuza në fillim, jo për korrupsion, se është shumë interesant që ndërkohë që të gjitha tenxheret bëjnë llogarit duke marrë shumat e shpenzuara për të ndërtuar të gjitha ato vepra, akuza nuk është për korrupsion. Nuk ka akuzë për korrupsion. Por për pabarazinë në tendera. Pastaj ma ka sjell përsëri me shkrim dorëheqjen kur u bë pezullimi dhe pastaj edhe një herë të tretë kur u ripezullua nga mosvendimi i Gjykatës Kushtetuese. Siç ju kam thënë, e kam hedhur unë poshtë kategorikisht idenë e dorëheqjes. Dhe pse vlen kjo të përsëritet? Dhe pse dua që ta ndaj dhe publikisht? Sepse unë kam bindjen që në këtë fazë revolucionare të jetës institucionale të vendit, kur ndryshe nga vendet me drejtësi dhe me institucione të konsoliduara, në Shqipëri drejtësia sapo ka nisur ta shijojë pavarësinë, ne nuk mund të hyjmë në vallën e dorëheqjeve automatike sa herë ngrihet një akuzë. Po duhet të bëjmë secili punën e vet, ne tonën, drejtësia të vetën. E di unë shumë mirë edhe teorinë edhe praktikën europiane të dorëheqjes morale, e cila megjithatë nuk praktikohet kudo dhe kurdoherë një lloj as në Europë, por sot në Shqipëri, kur sidomos përmes SPAK-ut drejtësia ka filluar të bëjë një shërbim të pamohueshëm për vendin, por po bën dhe një dëm serioz kolateral mbi administratën, duke e përmbysur faktikisht, rregullisht, parimin e shenjtë demokratik të prezumimit të pavarësisë, mekanizmi i qeverisjes së vendit nuk mund të kurdiset dhe të shkurdiset sa herë prokuroria ngre një akuzë. S'bëhet dot. Është shumë kollaj të thuash në Gjermani një ministër i akuzuar jep automatikisht dorëheqjen, po për shembull kjo nuk ndodh në Itali. Madje edhe në Francë nuk ndodh gjithmonë. Madje në Francë ministri i drejtësisë qëndroi në zyrë kur ju ngrit një akuzë shumë e rëndë dhe mori dhe pafajsinë në zyrë. Por kush i bën këto krahasime, nuk duhet të harroj se përtej këtyre që them unë, Gjermania është një shtet model i së drejtës. Prezumimin e pavarësisë Gjermania e ka në një piedestal ari. Nuk imagjinohen dot në Gjermani tezgat, lavazhet dhe tenxheret e pazarit politik dhe mediatik, të mbushura me materiale të nxjera vjedhurazi, me bekimin e prokurorëve nga dosjet hetimore. Dhe ku në Gjermani gjykata i bën të pavlefshme ato materiale që dalin rrugëve dhe që mendohet se kanë cënuar balancën e drejtësisë, duke u përdorur si ushqim mediatik për të influencuar rezultatin e procesit. Jo vetëm kaq, po në Gjermani dhe në të tjera vende europiane drejtësia nuk merret me gërmime në të kaluarën e ministrive dhe të agjencive, sepse nuk e ka fituar pavarësinë para 10 vjetësh. Dhe nuk e ka filluar punën prokuroria e pavarur para 5 vjetësh. Po prej shekujsh, shekujsh, prezumimi i pavarësisë në Gjermani është në piedestalin e artë nga ku s'e ka zbritur askush. Llogaritur kohërat e tmerrshme që ka kaluar Gjermania në një fazë të historisë vet. Kështu që atje nuk ka dyshime të natyrës historike mbi korrupsionin për të qëmtuar nëpër arkivat e dikastereve të qeverisë, siç ndodh këtu, ku siç e thashë, mbi 85% e çështjeve i takojnë mandatit tonë të parë dhe të dytë. Apo ndonjë çështje i takon dhe atyre para nesh, po ato të atyre para nesh janë çështje që nuk kanë ngut ato. Ndërkohë që 700 tenxheret e pazarit tonë bubullojnë më shumë se asnjëherë për korrupsionin që na qenka më i madh se asnjëherë. Dhe nga ana tjetër, as në Gjermani dhe as në demokracitë e tjera të konsoliduara të Europës nuk ka një kompani transporti prokuroria, ose më saktë nuk funksionon prokuroria si kompani transporti që merr male me dokumenta nga arkivat e ministrive të agjencive dhe i çon në zyrat e prokurorisë. Madje, madje, tani është arritur dhe një nivel tjetër. Se deri dje ishte niveli që një konkurrent i mërzitur pse humb një tender, i shkruan SPAK-ut, pa dhënë as edhe një provë, vetëm duke bërë fantazinë e tij, dhe hapet hetimi mbi bazë dokumentash. A thua se shteti nuk i ka institucionet që merren me shqyrtimin e dokumentave. Po tani kërrehen dhe futen në furgon edhe dokumentat e një tenderi që është në proces, që nuk ka mbaruar fare, është në proces. Po në Gjermani këto nuk i imagjinon dot njeri, sepse andej kufijtë mes problemeve administrative dhe problematikës penale janë shkruar përpara se sa ata të nxirrnin shtypshkronjën. Jo si në Shqipërinë e kësaj faze të re historike në drejtësi, kur drejtësia e pavarur duhet të rritet duke mësuar. Po duke mësuar në kurriz të lirive dhe të drejtave të njerëzve. Duke mësuar edhe deri në dhunim të administratës apo të sipërmarrjes, se është kollaj të marrësh të pandehur një tufë sipërmarrësish edhe t'i linçosh publikisht. Po ata sipërmarrësit kanë kredi nëpër banka, ata sipërmarrësit kanë plane zhvillimi, ata kanë mijëra e mijëra njerëz për të ushqyer dhe kur ju del emri ashtu, bankat ju thonë stop, stop, shkoni sqarohuni një herë, pastaj hajdeni prapë. Ndërkohë që prezumimi i pafajësisë do të ishte i mjaftueshëm që dhe ata sipërmarrësit dhe ata punonjësit administratës të hetoheshin në gjendje të lirë, pa u linçuar publikisht, duke ju dhënë të gjithë respektin që meritojnë si qytetarë të Republikës së Shqipërisë dhe madje duke pasur shumë mirë parasysh që mund të jenë të pafajshëm. Dhe kundërshtarët tanë s'kanë arsye ta kujtojnë, përkundrazi.